tani kanë dalë. Kush janë autorët që i bëjnë këto libra? Janë të tjerë, njerëz që kanë shkruar për fëmijë, njerëz që kanë shkruar për të rritur dhe ndryshojnë zhanrin apo befat dolën edhe James Patterson, dhe kjo më pëlqen tek shkrimtarët amerikanë. James Patterson, që është një nga shkrimtarët më të mëdhenj për letërsinë e rritur, shkruan për fëmijë libra që nuk i lëshon dot nga dora. Dhe jo vetëm kaq, por ai bashkëpunon me shkrimtar të rinj. Dhe së bashku botojnë libra derisa shkrimtari i ri bëhet i pavarur dhe fillon në rrugën e vet. Vazhdon rrugën e tij. Rick Riordan që ka Percy Jackson, ai po bën të njëjtën punë. Ai po punon me shkrimtar të rinj që ata të kenë zërin e tyre, i duke bashkëpunuar me ta, ai krijon mundësinë këtyre shkrimtarëve të rinj që të botohen. Se në qovë se James Patterson nxjerr emrin e ti me Rezar Tareson, për atë shkrimtar është një bum i madhë. Dhe kjo është dima e vërtet që ata i japin njëri tjetrit. Ndërko, duhet të theksoj që problemet janë për më të hapura tani.